Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirëmëngjes të ftuarit parë për ditën e sotme, është zoti Dilaver Laçi, ish drejtues i shërbimit zjarfikës në Shqipëri. Mirëmëngjes dhe mirëseerdhe. Përshëndetje, mirëmëngjes. Pjesa natyrisht do të jetë vëmendja tek Greqia dhe ngjarja atje, por fillimisht do të shkojmë në Athinë, aty ku do të jetë me ne në lidhje telefonike gazetari Shpëtim Zinxhiria. Mirëmëngjes Shpëtim. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje. Si paraqitet situata sot në mëngjes Shpëtim? Dhe në këtë moment numri viktima ka shkuar në 77. Dhe i të lënduarve në 187, në një kohë që ka frikë se ky numër mund të shkojë më tej, pasi akoma 10 persona po luftojnë me jetën në shtetet e vendit. Ndërmjet tyre janë një moj fëmijë me gjendje të rëndë kritike. Rënë në spital janë 5 të huaj, 2 shqiptar, 2 bulgar, 2 bulgar dhe një irlandez. Më dëgjoni? Po, 5 të huaj, mes... Mes të plagosur apo mes viktimave janë të huaj të konfirmuar? Jo. Rëm në spitale janë 5 të huaj. Ah, okay, në spitale. Dy shqiptar, dy bulgar dhe një irlandez. E kuptojmë. A ka mes shqiptarve viktima sepse shoqatat shqiptare atje apo persona që merren me i njohin shqiptarët kanë shpallur edhe viktima mes tyre? Unë isha atje personalisht atje. Mm-hmm. Dhe bisedova me shqiptarët që punojnë dhe jetojnë atje. Mm-hmm. Më mirë i njohin këto probleme shqiptarët që njohin njëri tjetrin. Më kupton? Sa i kone brodha, më qëndrova 5 ora atje dhe brodha të tërë fshatin ose qytetin, si mund t'i themi. Në Mati? Po. Në Mati, ku ishte dëmi më i madh. Isha vetë qëndrova 5-6 ora atje. Dhe shqiptarët më thanë mua që ne e njohim njëri tjetrin, po të kishte ndonjë, do kishim marrë vesh. Më kupton? Do mungonte dikush. Do mungonte, unë flas shifra zyrtare. Më kupton atë? Flas për shifra zyrtare. Shpëtim, nuk e di se ku ndodhesh në këto moment, por ke dalë në teren, ke parë situatën sot mëngjes si paraqitet gjendja. Ajo Mati është rreth 47 km larg Athinës, isha atje, më kupton. Periferia. Unë këto moment jam në shtëpi tash, më kupton. Mediat greke sot a flasin për zjarrvënie të qëllimshme, të paktën mediat ndërkombëtare nuk e përjashtojnë këtë mundësi. Shiko, ditën e diel, temperatura në diel në Athinë ka qenë 42 gradë. 42 gradë. Po, në diell flas, në diell. Ditën e ardhmë filluan zjarret kur në Athinë ishte kohë e vrentur, por kishte shumë erë. Mhm. Për mendimin tim, kjo tregon se zjarret janë të qëllimshme. Okej. Nuk mund ta, nuk mund të vijnë 18 zjarre në një kohë. Më kupton? Sepse një zjarr nuk ka vetëm në Mati, ran në Pineta, ran në Kanja, në Kretë. Pa janë zjarret të mua si shpëtim, janë zjarret të qëllimshme. Autoritetet greke, me shpalljen e gjendjes e emergjencës në atë zonë, kanë mundësi të veprojnë edhe me ushtrinë, edhe me forcat të tjera përveç shërbimit zjarfikës? Jo, kishe ushtri atje, kishe, unë isha atje pash, kishe, greqeshe në këmë, ishë në këmë, kishe, nuk mund të themi që mund të ashtu, kishe një mobilizim kishe, po viktimat erdhi nga zjarri shpejt, zjarri shkon të thoshim të shpital 30 metra largë, do në zjarri vite këtu dhe mbas 30 metra shkon të zjarri atje. Imagino, zjarri kishe rënë në një palat 4 kaç, në 4 në 4 ishe dje kuryrja, flëndronte, flëndronte zjarri, thoshin njerëzit. Pra kishte njerë 7-8 balë. Okay. Pamjet të cilat kanë ardhur në fakt kanë qenë të frikshme, historitë të cilat kemi dëgjuar kanë qenë jashtëzakonisht shumë të vështirë. Shpresojmë që shqiptarët të mos ketë mes viktimave, megjithatë ne letë shpresojmë që s'do të ketë më viktima, shpresojmë në ata të cilët kanë probleme dhe janë në spital të rikuperohen dhe të shpërndahen. Më fal një minutë, jam situar një flash, keni një ide. Madje ka 1500 shtëpi. Mhm. Janë ndjekur ose lafshuan themele 1000. Janë ndjekur 500 mjete ose biznese, më kupton? Unë takova dy vlezat që bisedova me shqiptar, u ishte ndjekur shtëpia brenda në pallat, ti ka mund të në pallat, ishte ndjekur shtëpia komplet. Në ata kështë ndalë lakurish. Po si shpjegonin ata, kam patur një pjante gazit, që fa ka ndodhur? Jo, kështë fluturat flaka, më. Nga një, vënd në vënd, fluturat flaka. Ishte, po. Shpëtim, ne të falenderojmë, të urojmë punë të mbarë dhe qoftë me sa më pak numër të lartë viktimash kjo situatë, dhe këtemi bisedës në studio me ekspertin e shërbimit zjarfikës, zotin Dilaver Laçi. Mund të jenë qëllimshme në kundërshtrimin tuaj? Atëherë mund të themi që është me të vërtetë një tragjedi shumë e madhe në Greqi, në Athinë. Unë dje patë e bisedë me një ish zjarfikës, një ish drejtues zjarfikës në Athinë, i cili më konfirmoi gjysëm konfirmimi, dhe përdojnë, ku tha, në zjarën atje patë më shumë se dy vatra zjarëi, okay. Që të thëmë më shumë, gazetari thotë 10,
Unë jam dakord, pas edhe nga pami filmike, ne jemi... Në gjithë të ndalojmë. Mund të ndalojmë, sepse distanca është largët. Të gjitha këto... tregojnë që ka pas më shumë se dy vata zjarre dhe mund jetë e qëllimshme. E qëllimshme. Si ka mundësi në një zonë të banuar, të përhapet me kaq shumë shpejtësi? Në gjithë botën njihen piromanët. Ai kënaqet kur një zjarr. Ai gëzohet kur një zjarr. Nuk jam gjenë të them që gëzohet apo nuk gëzohet mas pamjeve që me kaq viktima. Edhe viktimat mendoj do të rriten. Do të rritën për një shkak që ka shumë të smurë në spital të djegur, të cilë nuk dihet, por është e sigur që gjithë zonat nuk e kontrolluar akoma. Nuk është bërë krehja e zonat. Nuk është bërë krehja, nuk është bërë kontroli. Ne pam viktima po thuj që të karburizuar plotësisht, edhe shpresojt mos ketë ma. Atëherë, duke qenë se kjo zonë është zonë shumë e banuar, është shumë e pjellëzuar, unë kam njoftë këtë zonë, kam vizituar. Densia pyllit e bimësisë shumë e madhe. Era ka qenë e jashtë zakonshme. 17 balë, tha. Dhe me thamë. Lartësia, po. Atëre, flaka fluturon. Flaka kështë fluturuar, tha, dhe në palatë, në katën e katën. Nga një rrugë, kalon rrugën tjetër nga sipër dhe shpëndat në mënyrë të pa parashikuara. Me gjithë se Greqia, ka një shërbim zjafikës shumë konsoliduar. Sepse po thuaj se çdo ver përfshihen nga zjarret ata, ha? Me gjithë se ka një flotë aerore për zjarret shumë fuqishme, me gjithë se edhe vendime nga shtetet tjere me avion nga Spanjë dhe me helikopter, 3-4 shtete dhe nga drupët me vetë, me gjithë se ujë ishte shumë afër se aty të mbushin, e qinë kanadera. Ullë dhe mbushin, po. Gjithë se si, dhe përta nuk arritën të shumë. Po kapën në befasi, ndodhi kaj shpejt, qfar e bëni? Ndodhi shpejt. Qfar e shpërndan kaj shpejt? Mund t'jen këto, për shumë një ide ishte që këto shtëpi mund t'jen lidhura me njëra tjetër me impjant gazet dhe ka qenë një reakcion zinxhir? Jo, impjantet e gazet janë gërgjët sigurua. Nuk ishe mundot nga impjantet e gazet. Se po t'i që impjantet e gazet do kështë shpërthime. Nuk ka pas shpërthimin të rasa dhe është vetën transferimi flakës nga shpecia e i ka kryuar natyra... është mundur në mënyrë kaq të shpejt të përhapë? Po, është mundur. Unë them... Sa ta nuk ishën asë një mundësi që të shpëtone, në? Po, unë them... Thjesht ishën dërshduar. Egzisa mundësia, unë kam eksperiencën e zjarën pyrë në Shqipëri. Kur janë temperaturë lartë dhe kur frytë shumë erë, janë rrezikuar disa herë zjarëfisë, ose... Detyra kryesore për momentin ka qenë shpëtimi i zjarfisë sa shpëtimi i pyllit. Por pas pamje dje e vendi i parë në Shqipëri që më shkoi ndër mend se mund të përsërit, mund të ndodhte larg qoftë një situatë tjetër në Shëngjini. Po, arsyetimi është shumë i drejtë. Ne në Shëngjini kemi patën tre raste, tre herë në tre vite të ndryshme flakë sipër Shëngjinit. Ku është bërë shqetësim për pushuesit, ku pylli mbi Shëngjin është i dendur me shkurrit shumë të larta. Dhe ku poshtë atyre ka dhe disa qesterna... Depozita karburante... Dhe po themë në 2007-ën ne jemi rezikuar seriosisht në zonë Shëngjinit. Ne atëre këshim përdorim një avion... Ukrajinës, kam përshtu. Ukrajinës. Edhe me shumë përpjekë në orë të vonat natë dhe mas ditës ardhjën të shuëm. Pra, janë tre rase Shëngjin. Veprime që i mund ndodhë. Kemi zonë e Llogarasë. Zonë e Llogarasë kemi pas shqetësimit të pushuesit pasi... Edhe vjetu përfshin nga flakë. Po, pasi që banë të ndjekin pyllin për pastrim. A janë, do më thënë, se ti mund kesh tradita dhe qudira, po si mund të digjet ka që pranë zonave të banuar, a? Po, mirë, me gjithse, jara pa e lërmërojë disa ere, me gjithë dhe zhvillimi e tyre, ose mendimi e tyre se mund të ta kontrollojnë flakën. Për të ripërtri ku lotën, sepse atë për mirën e tyre, po arrojnë sepse dëmi është shumë i madhë. Edhe në Llogara disa herë ka pas zjarre, edhe një vit janë reagu pushuesit. Problemi edhe kjo ndodhë nga ere fortë. Terreni dhe era që fryrë? Atere, era ka fryrë në drejtim nga mali për ndetë. E shtynë po? E shtynë dhe tymi ka detyruar dhe pushuesit lagohen. Pra zona nxehtë për mendimin tim janë Shëngjini e Vazhdo Ngelët, gjithë brezi Shëngjinit, nga Shëngjinit dhe Kune Vajin, masi është pyllit dendur, është Llogaraja, dhe zonë turistike ne
Golemi ku ka edhe këtë nga Gjura Kastra vjetë ishën tjeko. Po, zjarë kanë Gjura Kastra, po them për pushuesi, për turistët, këto janë ato. Zonat më merë qëtë. Qëfar duhet të bëj një pushues, një qytetar, në momentin që bje një zjarë, cilat janë masat e para që duhet marë? Masa e parë për çdo qytetar. Nëse mund të marrë, si duhet sillen? Masa e parë për çdo qytetar është njoftimi e para dhe e dyta vetëmbrojtja. Si duhet të vetëmbrohet? Atë, vetëmbrojtja do të vlerësoj situatën për të larguar nafësit dedë, për të larguar ndërtim të kundërt të erës, për të mos rrezikuar. Për dhënë ndihmë sa ti të mundur të pa fuqishme. Po nëse janë brenda në banesë? A, në qëse, tani, standardet në ndërtimit tek neve janë skandaloze për sa i përket mbrojtjes nga zjarri. Okay. Experiencat... Si që mirë bëjmë ditë e mi gjërët të gjërë. Eksperiencat që kemi net pauza sa ju parë nga ato... Por shemë, një rasje, së mund të krasojmë me Norvegjinë. Mund të të bjerë një zjarë një dhomë, por nuk të rasëverë në dhomën tjetër. Pra si ju se... Izolimi. Pra si ju se, dere është kundë zjarit, kablot që dalin nga një murë dhe mujë tjetër janë kundë zjarit, edhe në këtë rast, nuk ka përcjellës. Mund të digjet një dhomë, nuk rrezikon dhomë tjetër. Te ne po do një pallat, një hyrje pallati, rreziku është për është tymi më i rrezikshëm se flaka vetvete. Në shumë raste tymi bëhet më rrezikshëm. Kur densia e tymit rritet, ta asfikson. Kur densia e tymit të rritet, atëherë bën rrezik për gjithë, sidomos për të smurit me smurit kronik. Është vdekje prurës. Është të vjen me njërë në gjumë dhe të shkakton pasaj vdekje. Ka patur në rastin e matit në Greqi, densia e madhe e tymit, mungesa e frymarrjes, ka bërë ajo që ti... Po, në mat është... Edhe viktima më e vogël që ishte që ishte një foshnjë 6 muajshë? Në mat është kombinimi i erët, forta i tymit dendur, është një kombinim total. Në këto zjarë, zakonisht njerëzit do të ulen poshtë, sa më poshtë tokës. Ishte nga ta që thanë që ushtrim, vun peshqirë të lagur. Po, por se densia tymit i shumë madhe dhe kalun në asfiksi. Gjitha të qenë shtrija ty në këto rrasë, ku e qenë afesjarit, kam përfunduar vdekje. Sepse i ka zënë tymit dhe... Po, të kryo një gjumë edhe t'i përse të mërë të latë. Tani, makinat e parkuara në atë rrugën, pse kanë marë flak në atë mërë? Shpërthimi. Në qofë se disa makina ka shëru pasaj nga kajbronë që kanë, ka ndodhë shpërthime të asëru flaka nga i makinë tjetë, shpërthime zinjirë është. Aty ndodhë, ka ndodhë që mund të këtë mendoni ju për gazin. Ka ndodhë shpërthime, pasaj në mes rrugës në dy janë të ka qenë të... Me pëmë shumë të larga. Dhe unë di që janë në bitë 100 makina. Të djegura. Dhe dëmëtje kolosale. Gjithë zonë është e papërnuar. Gjithë shka është e djegur. Ajo është sikur e ke bombarduar me napalm nga Sipër, atë pami ka katastrofë. Të gjithë banesat, të gjithë objektet, të gjithë bizneset janë të djegura. Pra është një ciklon i cili ka ndodhë në këtë zonë. Ky vrapimi drejt detit i njerëzve, një pjesë i ka shpëtuar, por një pjesë... Ka shpëtuar, por të dhënat janë që edhe tek deti... Janë gjirur të mbytur. Ka ndodhë të asfiksimet. Ka shkuar shumë nga kuar, nga duke vrapuar për ndetë, është duhet të marrë më shumë oksigen. Oksigen. Ka bërë dhe dire atje dhe atje ka përfunduar. Janë situatë shumë vështira. Janë situatë shumë vështira dhe atë që thëmë për të pak në për zonët shteti jonë bën pak, ka bërë gjithë më pak për mbërëdhë nga zjarë, për aksidentë, për këto nxarjet. Në larua zotin, në fakt. Ka bërë gjithë më pak. Te këto, në këto zona, në gjdo sezon veror, shpëndan fletë palosi për kujtesin e zjarit, shpëndan. Ne nuk kemi ndohë me e që të shpëndajmë zonat turistike, që përvesh një sajti turistik. Qëfar duhet dish? Sajti turistik që bërë ministria, bërën institucionet ndryshme, të shkurën dhe tre rrjesha kujtes për mbërëdhë nga zjarë. Një nga gazetarët grek ditë në djeshme në një intervjis për Vision Plus, për gazetarën Gerta Banushi, tha që pati vonesë sepse pati probleme me furnizimin me ujë. Për shkak të ndërprerjes ujë dhe detyruan të marrin një zonë më të largët. Mund të ke ndikuar kjo, është një luftë edhe me kohën në zjarë të përmasat të tjera? Unë tha që fola me një drejtues të shëmin zjarëfikës. Ka pa do një vërim tjilë. Por kjo ka qenë vëzhdimësi, në vimësi, sepse mbushet e para me ujë ka qenë gatshme. Ka ndodhë kjo problem me ujën, por të këmbushet e dyta.
të zjarfikësve me rrota, jo të kanaderëve, se kanaderi ullet në detë dhe se ka problem, duke qenë se është deri afër. Kemi pasur ne në Shqipëri raste të zjarreve për masa të mëdha në zona të banuara që mund kemi rrezikuar shumë dhe sa të përgatitur jemi ne për një situatë të tillë. Shpresojmë shumë mos na ndodhi të kemi raste si ai i Greqisë, por sa të përgatitur jemi ne në infrastrukturë, në burime njerëzore, në mjete. Tani shërbimi emergjencë civile ka kaluar tek Ministria e Mbrojtjes. Unë sot personalisht nuk jam në gjendje të them se sa më mirë do bëhet. Pasi vetë ligji thot që do një bashkëpunim midis pushtetit vendor dhe institucionit qendrore të emergjencës civile. Edhe kjo lidhje ligjore deri tani është nëpërmjet miqësisë brendshme, miqësia brendshme e pushtetit vendor. Se si do plotësohet kuadri ligjor tek Ministria e Mbrojtjes, këtë s'jam gjenë ta them akoma. Por se ushtria, kalimit e ushtria, ka shanse për kapacitet më të madhe shërbimi safik. Infrastruktura është më ka shanse pse edhe njerëzit janë ka njerëz të gatshëm, të cilët mund të shërbejnë shërbim më njëhershëm, por edhe ka helikopter dhe me sa di unë po është bërë se po përgatiten në këto helikopter të me kova, për shuarjen e zjarreve. Nuk di sa janë përgatitur pilotët, por pilotët tonë janë me vërtet mirë dhe mund të për 2-3 ditë të kualifikohen për mbrojtjen e zjarrit. Është një ndim me të vërtet shumë e madhe në përmjet të helikopterve, pasi ne gjithmonë kemi marrë helikopter nga jashtë. Nga Greqia, kërësime. Ose edhe këtu, me shmime do këshim bletë disa helikopter neve. Edhe shpesojmë që Ministria e Mbrojtjes ta vlerësoj të situata dhe do të shpesojt për më mirë. Po shuaj si të vjetë në dhërmi qishnin se helikopterët që kishin ardhë për të shkuar flakët në Logaram, bushnë e nujnë dhe dhe dherë në gjysmë në huajt në bipushusit në dhërmi para se të atë. Helikopterët që cilja e mami qëra ka një kapacitet 400 litra, 500 litra. Që këshu që se vlenë kerozina që arë zonë e afërta janë efektive, por fakti që vjetë pati një shpëndarje të zjarën në mënyrë nga naimet pakulturshme dhe zhuma për fikë zjarët ishte me të vërtet shumë me madhe se realiteti, shka më bënë mua të mendojt me që diçka ka patur. Edhe ne e mendojmë të tani, po? Gjithmon ka zëdhë lachin ne të falenderojmë, ishte shumë mesi që të gjithë. Falenderojmë që ishme ne në studio, folëm për situatën në Greqi dhe gjasat e mundshme të ndodhë, mos ndodhë në Shqipëri.